Tirana është e rrethuar nga dy bashki që tradicionalisht kanë votuar Djathtas, Kamza dhe Vora, përjashto zgjedhjet e fundit ku opozita nuk mori pjesë. Në veçanti në Vorë, nuk kanë munguar tensionet, madje edhe akuzat për përfshirjen e bandave në fushat. Teksa ndalemi në qendër nuk shohim asnjë poster elektoral, shenj partie, madje edhe se lidhet degëve mbartin e ende simbolet e vjetra. Bashkia e Vorës do të jetë një fushbetej kryesore elektorale për zgjedhjet e 14 majit. Dikur një bastion i demokratëve, e njohur për problemet e shumta nga borxhet tek ndrimi kryebashkiakëve, socialistët garojnë sërish me Blerim Sherrën, ndërsa opozita përfaqësohet me Indrit Hoxhën në siglën e koalicionit Bashk Fitojmë. Preferencat i djathtë më shumë, po nuk ka zgjidhje, se s'bën asnjë punë, si e majta, si e djathta, njësoj. Njësoj se jam një majt, pa e zhjuna mos e u japësh këtyre, kam punuar. Blerim Sherra, edhe të bëjë Vorës i Lavegasi, si shpa thonë Edi Rama. Po të jemë të do votoni. Këtë do votoni? He? Këtë do votoni? Se mi Rafoda. Ka punu këj Sherra, Blerim Sherra. Ka punu mirë, anë të punu mirë, gjithë të ndërtime, ajo të i bon. Po të shovi njerë, ku të vi për mbarë, në votoj. Po, e përgjismja, kanë punu të shka këta, po me të ka kudo. Në vetë vete, Vora është këthyre gjitha në një kantierë ndërtimi. 4 vide pas tërmetit, vjojnë të ndërtojnë palatet të reja së bashku me rrugët. Kërkojmë të takojmë kandidatin socialist, aktualisht krye bashkjak i Vorës, Blerim Sherra. Pra i nuk preferoj të prononcohet. Është i pesti nga kryebashkiakët që kanë drejtuar Vorën nga viti 2019. Rokada nisi kur demokrati Fiqiri Ismaili ja la stafetën Agim Kajmakut, ky i fundit për shkak të një dënimi në Greqi që ndroi shumë pak në detyrë. I disponueshëm për të na folur është kandidati opozitës Indrit Hoxha, i cili ka nisur që herët në mëngjes fushatën elektorale. Ai zbulon se pse mori përsipër këtë sfidë për të garuar në Vorë. Dashuria për ta çliruar nga bandat dhe për t'ia kthyer qytetarëve. Dhe kjo është një përgjegjësi, të cilën mua më caktuan demokratët dhe simpatizantët e Partisë Demokratike. Akuzave se ka banda në Vorë, Hoxha u përgjigjet me ironi, ndërsa siguron se ka bashkuar demokratët. Po, është shumë e vërtetë. Kam instaluar të gjithë bandat muzikore. Unë mendoj që në Vorë ka të instaluara banda dhe është instaluar krye banditi Shqipërisë që quhet Edi Rama. Baza është totalisht e bashkuar. Këtu kanë qenë problemet e 6 marsit. Unë ata që kanë mbështetur Zotin Ymer Marku, duke nisur që nga Zoti Ymer Marku sot është pjesë e strukturave dhe shtabit tim elektoral. Një mesazh e ka edhe për kundërshtarin socialist Blerim Sherrën, që sipas Hoxhës së bashku me partinë po bëjnë çmos për të vendosur nën presion qytetarët. As është inekzistent, është thjesht një punonjës i emëruar nga Rama. Jo, nuk jemi dy të rinj. Kundërshtari im politik ka që në 98-ën politik dhe opozita shqiptare në Vorë ka përballë kryeministrin e vendit që quhet Edi Rama.